Tre vajza shumë të bukura janë në studion e Reze Dielli. Miss Shqipëria 2021 u mbajt në fundjavën që lan pas, e pa tjetër që pati kurora. U kurorzua Miss Shqipëria 2021 dhe dy shoqëruesit, shoqëruesja e parë dhe e dytë. Shoqëruesja e parë, Pamela Paja, shoqëruesja e dytë, Samanda Pajo dhe fituesja Miss Shqipëria 2021 është Lea Islamaj. Mirë mëngjes, mirë se erdhët. Mirë, shumë qef t'ju kem në studio, jam shumë e kënaqur që kam vajzat të reja, të bukura, të freskta, me atë bukurinë natyrale që i karakterizon, të cilat, në fakt, kanë bërë një garë disi të gjatë, po besoj edhe të vështirë, apo jo, ka qenë do pak e vështirë? Ka qenë shumë. Shumë e vështirë. Tari e vështirë sepse kishte konkurrencë, duke qenë se ishin të gjitha vajzat shumë të bukura, më tregoni pak atmosferën, si ka qenë përgjatë gjithë fazës përgatitore, jo vetëm mbrëmjen e garës. Do më tregosh? Atmosfera. Atmosfera ishte shumë miqësore. Miqësore, me gotat, vajzat. Po në fillim, në fillim fare, në fillim fare nuk ose ishte shumë mirë njëra tjetrën. Po me kalimin e kohës, u miqësuam. Bëtë shoqe? Po, bëtë shoqe. Ki ishte ama armiqësi? Jo. Asnjëherë në botë, sa mirë. Do me thënë nuk e keni patur këtë ndjesinë e konkurencës, xhelozisë. Kjo dhe fiti. A njërë më tregoj një qikë, tregoj pak e sinqert. Se shiko tani, është e pa mundur që mes vajzash të mos ketë një fije gjelozie. Ka pas pak gjelozi, por nuk është se e kanë shpej, kemi dalu nga shikimet. Po pra, se ne kemi dhe intuit, nuk është se gocat janë shumë të shkatë. E dhe shuqëri kemi kriju shumë mitësi me vajzat tjera, du më të në kemi kriju grupe. Perfekt, jeni njohur edhe me vajzat të tjera, të cilat besoj vinin edhe nga qytetet të ndryshme, kështu që normalisht njihni rrjedhimisht edhe vëndet të ndryshme të Shqipëris, jo vetëm. Se ju keni jetuar, të treja në fakt keni jetuar jashtë Shqipëris, vetëm se ti ke ardhur në moshë më të vogël, apo jo? Ndërsa ju vajzat vazhdoni jetoni jashtë. Edhe Lea, edhe Pamela, apo jo? Po, jetojmë Francë akoma. Francë të dyja. Lea, më trego pak se ti ke marrë kurorën. Pas Iliadës, që ishte Miss Shqipëria 2020, kurora shkon tek ti. E prisje që ti ishe ti Miss Shqipëria? Jo, se nuk është se kur kam ardhë, e erdo më shumë si për qefë, se marova shkollën, kisha dhe ca provime, për ne që ishte një pjesë që nuk... Nuk isha këto, me fjallë, dhe një fazë të vogël, një javëshe kështë, se kisha provimet. Po, tani, për vete ka marrë për qivë. Për ne që kure kam fitu, u gëzova shumë se prindrët e mi e kishin ondër. Po, nuk është se prisja, më shumë e prisja t'ishe shëqëruse, ose vetëm një qmim, t'i qka e tjo. T'ishe një nga konkurentët dhe asaj mbrëmje të bukur, që u bë në Kalane Petreles, që besoj e ka shtuar akoma edhe më shumë bukurin e këti eventi, sepse e meriton në fakt një Miss Shqipëria të jetë në vëndet tipike rënjë historit të vëndit tonë. Si që është në këtë rast pra Kalaja dhe Kalat e ndryshme të Tiranës, sepse fokusi ishte tek Tirana këtë vit. Vazhdojmë me shoqëruesit, shoqëruesja e parë, kure mësove që ishe ti, si undjeva? Undjeva shumë mirë, në fakt... Që në fillim, që kur hapen botat e publikut, isha shumë e pëlqyer nga publiku, edhe aty më filloi njësi vetë besim tash, ndoshta mund ta marr një çmim, por se cili nuk e di afër. Jam shumë e gëzuar me këtë çmim. Ka shtë bukur asa jeni normale, sytë e kaltër që paske, për ty si ishte shoqëruesja e dytë? E dytë, unë se prisja fare. Ishte shumë emocione ku më thanë emrin, po... Akoma nuk besohet, për fakt, që kam marrë që shumë se dit. Duhet jetë e bukur, duhet jetë shumë e bukur që të veqohet emri jytë mes një gare të tjilë, si që është me saj shumë vajzash, vërtet, jo vetëm të bukura si pamje, po kam përshtypjen që hynë në role dhe faktor të tjerë, sepse nuk është se vlerësohet tek një mis vetëm paraqitja, duhet jetë edhe formimi, sjellja, inteligjenca shumë e rëndësishme, keni bërë për shembull përgjatë përgatitjes tuaj gara në aspektin e pra të kuiceve inteligjencës apo talentit, ndoshta keni shfaqur edhe një talent tjetër
Ka ndodhur kjo gjë gjatë përgatitjes apo jeni fokusuar më shumë në ecjen e duhur, në pasarelën e duhur? Po, ecjen sjellën, atëherë kemi bërë një test inteligjencës. Aha. Edhe sjellja ka ndikuar shumë, sjellja me stafin, me vajzat të tjera. Edhe kjo ka ndikuar shumë. Tani më tregoni pak çfarë ju bënte ndryshe nga të tjerat që arritët të merrni këto vlerësime, këto kurora. E nisim me Lean si Miss Shqipëria. Çfarë të bëri ty të ishe Miss? Si mendon ti patjetër? Për vete nuk e di, sepse nuk është se ndjeva veten më lart se sa gocat e tjera ose diçka e tillë, se s'kisha ardhur për me bo një gard, tamam, po besoj se mund t'ishte vetëm se vetbesimi noshta, se nuk e di. Vetbesimi në fakt është një element shumë i rëndësishëm, apo jo? Besoj bim dakord të gjitha që është një plus shumë i madh për të patur performancën e duhur. Do vazhdoj me pyetjen tjetër. A, nuk më tregove ti përgjigjen çfarë të bënte ty të veçantë? Se nisa me misin dhe s'më thati ju të dyja. Të veçantë. Gjë me veçantë. Ma më trego tani, çfarë të bën ty të veçantë? E di se kush janë ato asët të tua në mëngë, le të themi që un kam këtë diferencë. Po nuk e di. Më thon nuk e di. Nuk e di. Jo. Po për ty? Un besoj AIDS and skin, gjatë gjithë provave. U jam shumë e hec me një vetë besim që ti tregoj edhe tjerve. AIDS-in, domethënë kur hec me një vetë besim duke shumë sikur ke më shumë prezencë, gjithmonë jam mundu që gjatë provave të heci pak mirë, dhe besoj kjo ndoshta e ka tërhesh njerëzit më shumë. Do doja të dija se çfarë plani keni ju tani që keni arritur këtu. Pra, përfundoi kjo garë, e cila më pas do doja të dija pak edhe për këto zbulimet që keni bërë në për Shqipëri. Cili është plani i ardhshëm? Morët vlerësimin shoqëruesit, keni ndonjë dëshirë, le të themi, ose ku e shihni veten tuaj pas 1, 2 apo 3 vitesh? Për mua është herë sepse akoma e vogël, jam 17 vjeçë. Po janë fillesat e para, këto janë hapat e para për mua. Hapat e para drejt cilës gjë? Modelingut, besoj. Modelingut, aty do të fokusohesh. Besoj po aty. Shumë mirë. Për ty? Unë besoj do mbaj shkollën. Për çfarë po studion? Për menaxhim komercial. Bukur. Por do më pëlqente shumë edhe bota modelingut, se mos jem pjesë televizioneve. E kuptoj. Po, edhe bota televizionit po, që i le të themi mbledh, i grumbullon të gjitha këto botën e artit. Për ty, Miss Shqipëria. Unë do ta filloj me fjalë shkollën time se që në shtator, kështu që më filloj shkolla me për me bë licencën time për në kimi. Se du me bë kështu kur të rritem me fjalë, të hapë një markë, diçka për parfumat ose kosmetikën. Ha, në fushën e kosmetikës? Po, edhe kjo misi, edhe këto modelingon du me vazhdu, që të bëhem dikushi edhe që të mnimoj, mi fjalë, për këtë tashmën. E kuptoj, sepse normalisht duke qenë dhe vetë një modele e njohur e promovon akoma dhe mirë produktin që dëshiron që të prodhosh. Ndërko, ka ndo një figurë e cila është një idhulli juaj, një shembul që ju ndiqni ndoshta? Samantha? Ma, në fakt, më ka inspiruar Naomi Campbell. A, edhe unë jam dakord. E mirë shumë. Që e vogël shikoja në televizor, edhe ndoroja rja këshu. Kur do bëhem unë si kjo? Kur do bëhem unë si modele, famshme si Naomi? E në fakt, ajo është, e jashtë zakonshme, është modele që nuk një kohë, kam përshtypjen. Pamela, për ty? Unë s'kam pas një modele që më ka inspiru, më thënë drejten. Kam pas vesh një aktore që më ka pëlqy shumë. Monica Bellucci. A, po, ajo... e kuptoj. Edhe ajo është e bukur. Thuaj se një modele perfekte, një shëmbulli bukur. Për ty, zemër? Për mu janë, ka shumë goca që janë, kanë arrit me bo diqka edhe janë shumë të bukra. Po, Kendall e kam shumë qëtë. Kendall Jenner? Po, shumë. Aha, ajo e shkreta vuan. Shumë e kam qëtë. Se vuan në kuptimin e vlerësimit kam përshtypjen se okej, është ndër modele më të mira, po kam lexuar që vazhdon dhe ka atë shqetësimin që të tjerë thonë e bëri familja në fakt të famshme dhe e bëri paraja
këtë që është, dhe nuk ja një njëri të shkretës meritat. Edhe madje unë kam bërë një batutë të tillë në emision, se thoshte, kam vrapuar në rrugët e New Yorkut për të bërë modele. Batuta ime ishte në fakt vërtet, ok, mund të jetë munduar shumë, po nuk ka vrapuar në këmbë ose me tro, ka vrapuar me një Bentley ndoshta. Kështu që është një lloj tjetër vrapi ky. Do doja të jetë gjithashtu të dia edhe për pjesën e gjithë këtij rrugtimit të misit deri në finalizimin e datës trekorrik, duke qenë se ju keni qenë edhe në lëvizje, nuk keni qëndruar në një qytet, nuk keni qëndruar vetëm në Tiranë. Sidomos për ju të dyja që keni jetuar në Francë, si ishte eksplorimi nëpër Shqipëri? Shumë i mirë, sepse kemi pa disa, unë për vete kam zbulu disa vende që nuk jam qenë më përpara. Petrejt, për shumë, s'kisha qenë asë një herë, asë në Durrës, kam qenë kalimtare, po jo që kam denjë. Edhe ja kemi kalu shumë mirë, dhe më thënë, kanë qenë, kemi kalu momentet bukra, me gjithë vajzat tjera. Më tregon dhe një ditë që ka qenë veçantë, le themi që të kam betur në mendje, në një fest që ju keni bërë? Po, dita e fundit, dhe më thënë, ka qenë kur në lanëm pa kohë për vete, dhe me thonë trishim, kemi qenë një resort, trishim pak me vajzat. Së kemi pas prova ditë, ka qenë një mazdite. Një ditë pushimi pas ka qenë. A i ka qenë mëjti ma i bukur. Sa mirë, i fakt pushime dhe gjithë po më të mirët. Edhe jeni knashur edhe me vete dhe me njëra tjetra natyrisht biseda që keni ndarë. Për ty? Ishte shumë moment i bukur, edhe pse shumë vene qytete i kisha pase, kur vinë Shqipëri, kështu vit për vit, nuk është se rrim me një ven, lëvizim shumë se vetëm një herë në vit vim edhe kena qef me vizitu. Po, ishte shumë moment i bukur se vajzat ishin shumë miqësore, ishte shumë atmosfera mirë. Cilët ishin qytetet që peshë të mbetën në mendje që të pëlqyen më shumë? Velipoja. Velipoja të ka pëlqyer vërtet? Së di. Oh, interesant. Do kesh kaluar edhe kohë shumë të mirë aty përderisa të ka mbetur në mendje. Megjithatë duhet të kesh shumë gjëra që ke marrë në formimin tënd, flas edhe nga Franca. Mendon se ke cilësi që i ke marrë dhe i ke mësuar nga Franca? Nga Franca? Me qënë se ke jetuar atje gjatë, duhet ketë, le themi, ndoshta mënyrat si atje ndërtohen marrëdhëniet me njerëzit, ka ti pare karakteristikat të cilat janë ndryshe, apo jo? Ose thjesht një përshkrim të vetes tënde se e gjej vetëm, pastaj e ke nga Franca apo nga Shqipëria? Se di, për veten nuk kam kështu, kur shoh një vajzë, nëse ajo vjen dhe më fole, kështu, nuk e kam këtë që të tri me në modhe ose diçka e tillë. Shkoj fare dhe bëhem shoqe me atë gocën. Miqësohet shpejt. Po. Një tjetër tipari i yty nxehet shpejt? Jo. Je, domethënë, e kontrollon veten? Durohem shumë. Duroj shumë. Këtë e ke nga Franca. Shumë duroj. E sigurt. Për ty, Pamela? Po, dhe unë jam tipi qejt, kështu, nuk është se nxehem shpejt. Një gjë nga Franca është që imi rritë një kulturë tjetër, por traditat si kemi arru korë, dhe më thonë, hecim ato traditat. Në familjen tuaj festohen, le temi dhe tradita tipike shqiptare, raste, festa kombëtare, ose nuk e di keni në një zakon tuajnë? Po, gjitha festat që bëhen Shqipëri, bëjmë edhe një aqe. I bëri dhe ndej. Për ty, Samanda, tiparet më jep një përshkrim të vetës. Si natyrë, më jam e qetë. Aha. Pika, për shumë, pika ime me forde është këngullja, që më arrija atë që dua. Pika ime dobët, më mbysin emocionet. Do mësë është i kontrolosh. Po, më karimin e kohë, së di. Tani jam mësuar. Je akoma 17 vjeç dhe po përballesh me gjëra që jo të gjitha 17 vjeçaret e bëjnë, ëh, që tek gara e deri tek të dalurit në ekran, të folurit në publik, janë gjëra që duan kohën e tyre. Është shumë normale. Tani, kjo që ne tham tani, pikat e dobta dhe pikat e forta, është një nga pyetjet më të vështira, lexova unë në internet, që i bëhet një misi, dhe thash doja bëj edhe këtyre vajzave, sikur sa e vështirë është të flasësh për veten, mund të thuash pa fund në fakt për veten, mund të flasësh qëndet pikat e forta dhe dobtat edhe punë madhe, kështu jemi të gjithë të ndërtuar nga pikat e dobta dhe të forta. Më tregoni pak tani për Miss Shqipëria shkon në Miss Globe, apo jo? Do duhet përgatitesh për garën e radhës?
Nuk e kena hala diskutu me Petron. Tu që ke akoma diskutime, besoj të pret pak pun. Pa masi është në fakt të përditshmja juaj. Ju kujdeseni shumë për veten në aspektin e kurimit flas. Lëkura, dietat, dietat ndryshme, fizikultur, palestër, sport. Bëni, Samanda? A, yoga. Yoga. Bravo, shumë mirë. Për trupin, çdo mëngjes. Dhe ndihem shumë aktive. E kam ditën parë, vazhdo ta bëj. Në fakt ka goxha benefite. Për ty? Unë nuk është se bëj diçka, po e kam kështu bëj për shembull aktivitet sportiv. Bëj kështu natë si është kjo si balet në ujë që quhet natë sinkronizum. E kuptoj. Do të thënë kjo është një gjë që ti e bën për hobi, për qejf, po në një farë mënyrë ka ndikuar edhe në fizikun tënd. Nu, shto po, se e bërë që kam qene vogër për ne që... A, je marrë me këtë sport që e vogër? Po, je marrë me këtë, me hip-hop, dance, që është kjo. Bravo! E një gjë që ose prisja dhe kështë bërë. Surpriz kjo. Kam qene dhe me vogër, kam bërë dhe judo edhe... Judo? Po. Seriozisht e ke? Po. Besoj me zvajza shë janë deshet në judo kur ndahen, femra me shpe edhe jenë regull, pak të ke mundur vajzës, besoj se ke përbe djemë këtë pun. Mirë, nuk të ma priste mendja kur. Për ty? Unë që kërë në kene vogël, jam marrë me futbol. Ua, këto gotat po më habisin fare. Seriozisht? Po, por ta shi kur filloa duke marrë me modelize, me ndova që duhet të ndaloj pak, sepse kur merresh me futbol, zhvillohen shumë muskujt, dhe është pak problem kur i modeli. E kuptoj se sidomos të pjesa e kofshëve është problem, pastaj, dhe nuk je më aq elegante sa duan këta shtëpitë e modës 90-60, 90-ta e famshme. Ama shumë mirë nuk jeni futur akoma. Shpresoj të mos ju duhet që t'jeni me këto dietat në një herë edhe drastike që bëjnë vajzat, ndihuni lirshëm dhe shijoni jetën se jeni shumë të bukura. Plus jeni në një moshë që ju ndihmon shumë edhe metabolizmi. A është e vërtet, moj zonja, apo them të vërtetën? Janë të reja çupat. Faleminderit shumë që ishit në Rreze Dielli. Do doja edhe një herë tjetër të theksoja edhe arritjet tuaja. Lea Islama e Miss Shqipëria 2021, Pamela Paja, shoqëruesja e parë, dhe Samanda Pajo, që i keni kaq të ngjashëm emrat, por është Pajo, shoqëruesja e dytë. Ju uroj shumë suksese në vazhdim, sepse natyrisht do keni edhe intervista të tjera, po me siguri edhe projekte që mund t'ju presin, se në botën e televizionit, mendoj se e keni të gjitha deri diku një derë të hapur dhe që dëshironi që t'jetë kështu. Plus bota modelingut, që nuk e di nëse do vazhdoni të investoni këtu, apo keni ndërmend të ktheheni, për shembull, ju dy vajza do ktheheni në Francë? Po, sepse ke edhe studimet, edhe ti Pamela, po jo, do ktheheni në Francë. Për ty, ti je në Shqipëri, në Tiranë, kështu që të paktën të kemi ty kështu një vajzë mbetet këtu. Megjithatë, dyert janë të hapura për të gjitha ju patjetër në Shqipëri. Faleminderit shumë që ishit me ne. Faleminderit juve. Me tre vajza bukuroshe ishim sot në Rreze Dielli nga Miss Shqipëria, më të bukurat e Shqipërisë për vitin 2021. Ne do të përshëndetemi këtu, do të shihemi sërish nesër në orën 8:45 minuta për të sjell recetat e zonjës Vjollca e të ftuar të tjerë, si gjithnjë me larmishmëri. Asnjëra ditë nuk i ngjan tjetrës. Ditë bukur.